Pa, I dërguar të... i unë sallallahu aleyhi wasallam, gjatë procesit e ti të edukimit, uh -huh. si pedagog, tani me thekste veçant, kur kemi të bojmë me tiparin e pozitivitetit, kur i edukoj shokët e ti në bi frimin e pozitivitetit, aj e, e shtrinte punën e ti, veprimtarin e ti, edukimin e ti në dy rafshe. Sela, rafshi pa, pa. par ishte, rafshi i, gjith, i gjithë mbarshëm, ku këtu nuk mbetëshin jashtë asnjë njerëz, por pas ato cilët nuk kanë dashur. Po. po. Do thotë, kjo frym, <coughs> kjo frym dhe kjo edukat, kjo mm. metodologji i ofroi të gjithëve pa përjashtim. Po. Ndërsa rrafshi dyt, i dytë mm. i kësaj fryme, ishte më i veçantë. I dërguar ynë sallallahu alaihi wasallam ë në momentin kur gjatë këtij procesi të edukimit, po. kuptonte se në mesin e shokëve të tij ka të atill që mund të jenë elitar, mm -hmm. atëherë i dërguari sallallahu alaihi wasallam me njerëzit e tillë, të cilët i përzgjedhte. E kemi mm -hmm. pas po edhe një emision për përzgjedhje, për përzgjedhje, po. Atëherë i dërguari sallallahu alaihi wasallam me ta çosja e tij ndaj një grupi të caktuar, mm -hmm. të zgjedhur, apo të përzjedhurit, ishte ma e veçantë. Pra ishte kjoj një edukim më avancuar, për njerës më të avancuar dhe më të zjedhur. Të, të cilët përgadit ishin për me qenë elitarë. Dhe mëllon, kjo i bie si kur po e zojmë, gjatë një procesim simor, të gjithë nxënësit apo studentet i nënshtrohen një orari të caktuar, një plan programi të caktuar, mirë po ja që në mesin e atyre nxënësve në disa më dalluar. Për zgjedhet një grup të cilët kanë nevojë për mësime shtesë, po. Kanë nevojë për seminare, për uh, trajnime të të veçanta, nga sa ata e marrin rolin e uh, pastaj rolin e aty në elitarëve. Kështu ishte i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa nëse dëshirojmë ta përmbyllim me një fjali, dhe. e, cilë ishte objektivi dhe qëlimi i të dërguarit i tonë sallallahu aleyhi sallem, në basë krejt këti procesi, ishte qëlimi dhe objektiv kërësor i të dërguarit i tonë ishte që ajë të nëzjerë u dheqës. Të nëzjerë njërës të cilët janë formu, janë përgadit dhe janë të gatshëm të pranojnë dhe të bërtin përgjithsi. Dhe këto përmes pozitivitetit? Po tjetër, përmes kësaj frime, frime se pozitivitetit.